Një njeri që shkon në haxh, hoxha e Kurani po thot, gjitha gjynahet, që i ka, i falin edhe sikur kullin. Lumi ai që i ka mundësit me shkua, unë për veti s'i kam mundësit me shkua, po i marr lakmi me thonë drejtën, u ma, ma kisha desh me shkel qatë vend, se me thonë krejt Mitrovica është e jotja. Unë që tash jam 77 vjet, deri në 8 muj, i bëj 77 vjet, prej në 2000-ën, se do vjet tjerë në perëndim ashtu, edhe prej në 2000-ën falna rregullisht vij n'xhami në 5 vakte, se unë e banoj në një lagje të një lipar, po edhe aty kena xhaminë, sa që të në rrugë, që shumë afër, 7 hapa, se kam xhaminë ma larg, edhe aty falna, po, besimtari besoj që na jem besimtar që i besojmë Allahit, atij ku shumë falë, edhe shpirtnisht kështu, kur falna e ni vetën, ma të qetë shpirtnisht, ma i qetë, ma stabil, ma i panervozu, ma i, ma më duket vetja, kam edukat ma të madhe, se që e kum pas kur s'jam falë, ja si që ashtu që plus është shoqnia në xhami, janë lutjet te Allahi atij ku shumë falë, që i besojmë Allahit, edhe namazi i ka gjitha të mirat. Qëto vrasa, qëto ngatërresa, qëto që po vinë, unë ma se i bindun jam, që një njeri që falet, edhe i beson Allahit, këto i shmangon, se kallxojnë gjina, thujnë, me në shku gjina më vrarë, ndërmjet veti, edhe u ra tri herë shahadet, edhe i ka ra pishmonit. Masi që ashtu që namazi na lënë edhe për fat mirë. Për fat mirë ja ka nisë edhe mosha e re. Sidomos premte edhe këtu, a përse kjo a barë knina, knina, bizbis e vi knina, mushat me të plot. Edhe ka edhe të ri shumë, mosha e re që më knaqë, shpirtin që thënë, kur i shoh ata të ri, Të ashtu që e kem shoqnin, e kem namazi t'afron me shoqni që i besojnë Allahit, namazi nuk të, nuk të afron se thënë me katër rritë që si bohësh. Edhe si të kish namazi ki të në të mirët, nash në shoqni, nash në miqësi, nash je ma stabil shpirtnisht, nuk je nervoz, me thonë, që kjo tha kështu, a kjo tha kështu, a kjo më tha këtë fjalë. Ja lëmë Allahit, do të folë çka don. Allahu i din çka me bo me to. Përpara kanë thonë, ato shkofsh e mos u kthefsh. Se në tonë kur desëm, kemi u bo sual para Allahit, atij ku shumë po, për të mira të këqija që kena bo n'jetë. Po me thonë shkofsh e mos u kthefsh që kanë thonë përpara, me dek në haxh, s'ke sual, shkon pa, i ke të falë krejt. Haxhi i fal ato krejt. Do me thonë je i pastër nga mëkatet, apo jo? Po, po, i pastër, gjitha të pastër. Një njeri që shkon në haxh, hoxha e Kurani po thot, gjitha gjynahet, që i ka, i falin edhe sikur kullin, që del një farë mënyre pi barkut nënës pa kurrfarë. Asi qashtu, të në i falin. Po çka është tjetra, shkon në haxh, e kthehesh, E ja nis aty në të vjetrave, se ka edhe aty, ja nis mëkateve, gjynaheve. Atëherë, ai haxhi tyne o pak i dyshimtë. Se duhet me majtë atë, atë të mirën e haxhit që e marrë që shkon në haxh, e këto që the ti, kanë thonë shkofsh e mos u kthefsh. Kanë thonë për shkak që me vdek në Qabe, është shkon pa kurrfarë gjynahi. Po e me dek atjo ma sevap, se me, bile një ti kish pas thonë qështu, kish thonë shkofsh e mos u kthefsh, edhe ati i vjen mërzi, që i thot ky shkofsh e mos u kthefsh. Thosh unë shkofsha u kthefsha, po ty mos gjetsha. A di si i ka ardhë mërzi, pse i ka thonë shkofsh e mos u kthefsh, ai haxhia që u shku i ka thonë, ani unë shkofsha u kthefsha, ty mos gjetsha. Se i ka ardhë rënë e fjallë, a din? E tash nuk thot kërkush. Ajo traditë u largu. Ajo sot, unë e bash dje, jom konë me përcjell një shok, se nesër në sabah nisen, shkon për haxh edhe i kum thonë, Allahi ta pranoftë sa bo, s'ka bëllë haxhin e rrugën e krejt që bën deri atje për atje. Lutnu edhe për ne se këta që shkojnë në haxh, e kanë për detyrë Në bazë Kuranit të fesë m'u lut për krejt, po. edhe për tjerët. Lumi ai që i ka mundësit me shkua, unë për veti s'i kam mundësit me shkua, po i marr lakmi me thonë drejtën, u ma, ma kisha desh me shkel qatë vend, se me thonë krejt Mitrovica është e jotja. Do me thonë ty vetëm të ndalojnë kushtet financiare? Vetëm, ku, po, vetëm kushtet financiare, se për tjetër isha shku, Po, mrena mundësive tona bon, ai që, ai që ka mundësit e ka borxh me shkue. Se janë shumë rregulla, ai që ka mundësit duhet me shku në haxh. Ai që ka mundësit duhet me pre kurban, tash për bajram. Ai që ka mundësit, shembull për i duhet me i dhonë vitrat në Fitër Bajram. Janë këtu, tëna këtu, ai që ka kushte duhet me dhonë sadak. Se Allahi ja ka çu qato kushte, për Allahi, ai ka punu. Po Allahi ja ka dhonë dorë e kom me sy e men me tëna, për me punu me nxjerr dinarin, se pa emër të Allahit, pa nihmë të Allahit s'bohet kurgjë. Allahi si, ja, s'ja ka kufizu që thënë fizikisht punën, a me dorë, a me komë, a me diçka mos me mujtë me punu, se që unë e kum punu në Trepçë, 85-ën, para, para plot 45 vjetë, po bon, më kanë zoru dhe që të kom dhe kanë 5 vena të rinë. Se i kum pas 9 tona me kitë kom, rrugët. 3 vjetë kum nejtë pushim mjekësor. O, si që mrena kushteve, po një pensionerëve, një farë mënyrë na kanë qitë poshtë me thonë drejtën, kështu. Unë s'kom kurgjë se i përkrahi me shpirt ushtrinë, me lëzë zemrës, policinë, tëna këtu, kur, unë, kur, kur u konë lufta këtu, unë jom konë Gjermani. Po ma shumë kum hangër lot e bukë, prej mërzie t'tyne, që po vrahen këtu prej forcave serbe prej aty. Po, penzijat shumë ma të mira se na, s'kom kundër, duhet edhe ma të mëdha me i pas, se që i kanë. Se unë po që duhet i keni edhe ju më të larta? Se, po, unë një shok e kom në Kroaci ka luftu, rri për ditë këtu, se banon në Kroaci, po u donë penzi, familja i rrinë atje, ai ma shumë rrinë këtu. është veteran, i ka 800, 860 euro i kam penzi. Këtu i kanë 200, duket, 190. A si? Na penzi që tash në 5 venda komunën e thyme 218 euro, dhe që sa që kina pas 180 di, para do muj. Ato për i locët, do. Më orë në shpit, do këtë ti këtu barnatore, jo banesë, banesë, jetoj. Thu ti këtu barnatore, ti marrë i locë, aty, aty penzia s'dalin kurgjë. Masi po, çka me bo, mrena mundësive të na bonë. Unë jetoj me një vajzë, i ka për vit i bën 24 vjetë, veç me qatë vajzë jetoj. Edhe në pesë venda komën e thyme, që tri vjetë e ka kry fakultetin në Prishtinë, edhe nuk muna me shti në Trepçë në vend ku kum punun. Kum punu që aty, e kum dhonë një jetë në një farë mënyre që aty, pej 40, pej 85-ës të shkoj me shtagë. Se më ka thonë mjeku, më bojo, i kom, i kom pas 20 shrafa në kom. 12 m'i kanë hjek, 8 kanë thonë me ta ki me dek, se s'guxoj me t'i hjek. Se veç ata për të mojnë, pak se shumë e thymja shumë e madhe. Masi edhe që, që sa herë jam konë, që 100 herë jam konë, bile ju kisha lutë mrena mundësive, edhe ju, si media, me shku, edhe te këta udhëheqësia e Trepçës. Se 1500 punëtorë që tash janë n'Trepçë. Asnjë, se i njoh, krejt çka kanë qenë lëndu, me lëndim të ronë, jena gjallë tre vetë, që kena që se lëndim dhe thymje të mëdha, jo? Jo, unë, Mërsel Vllahia, edhe një farë Selman Selasi. Tonë këta 1500 punëtorë që thash janë, tonë janë fëmijë të prindve që kanë punu në Trepçë. Po nuk janë lëndue prindët e tyne. Shyqyr që s'janë lëndue. Ishalla kurrë s'lëndohet kush. E unë ma i lëndumi, edhe qatë fëmijë s'ma kanë marrë. Që tri vjetë enma, u shku i ka bo 6 muj praktikë. Këtu pa pagesë, Hajt që kur të krym praktikën, nashta e morëm nashta si kurrë hiç. Asi shkoj nalt atje në Stari Tërg, është ajo drejtoria më e vogël, vi këtu në Papas si thojmë na, është bordi i drejtorave këtu, kurgjo hiç, në tarahitin, sot nesër, sot nesër, jo s'po marrim, jo s'po marrim, jo po marrim, jo s'po marrim, edhe kurgjo hiç. Jo, ata mujtën me hi 1500, pa pas as babën, as nonën, as motrën, as vllanë, as kërkon të lëndum. Unë i bëm lëmë që hynë prej 30 vjetë, ja si me shtagë edhe për djallë. Pak, pak u, u, turp, ju kisha lutë në kohë se që ju lejohet, mos më keqkuptoni. Në kohë që ju lejohet, me shku edhe aty edhe me, me thonë, pse filoni, pesë vend akoma në thymë, me një vajzë, kryn fakultetin, edhe ka bash qatë degë që mund të administratë publike, e ka fakultetin e kryn, edhe mos me marrë. Cili ka qenë arsyetimi i ndërmarrjes Trepça? Nuk ka vend të lirë për pozitën në të cilën ka aplikuar vajza apo çfarë? Jo, motra ime marrin me të njofshëm. I marrin me të njofshëm, me të thonë drejtën, se nuk e din këta drejtorat që në konë përpara. Udhëheqësia që u konë përpara, shumica e ndanë penzi. Janë edhe një a dy me thonë drejtën që e din hjekën tem e vujtjen tem, se tri vjet, një muj pa i bo tri vjet, kum nejtë pushim mjekësor. Tre muj kum nejtë veç në bojë pesë pa ardhë n'shpi kurrë. Për në nashta kapët kom. Po, shkak gjendjes. Po, edhe, po, jo sot, pa sot, jo njëherë po pranim, jo njëherë po pranim, jo, kur, kur njëna, veç jenë pranu, U konë një farë Mërsit Vllahia, o drejtor në Ujësjellës. Në Mitrovicë, tu. Edhe kur u kthye në në Trepçë, e kam pa marrë, si drejtor kryesues i bordit konë, edhe qika i ka pasë edhe në ditë, e një kry praktikën, kur u shku ky drejtor aty. Edhe ka qitë shpalljen me marrë një punëtor. Edhe i ka thonë një drejtor aty që se kja ka punu, ka bo praktikën në zyrë të prokurimit. E ka thonë një drejtor aty, ku ka, në qatë vend ku ka punu, shko fol me ki drejtorin që vorë, se i kryve praktikën edhe në në ditë nashta të merr në punë. Po, edhe shkon qika fol me to, Po veç unë gojke s'folke kurgjë, vetë qika mas mrami. Thot kush vetë, kush vetë, thot për kanë me marrë. Thot vetë në anë, edhe një farë komision, bajge. Edhe çka bën, se këso i kanë pa thonë, kur të kryt praktikën, kena me të marrë në punë. Po. Edhe çka bën ai, e qetë kërkesën, Që bajagi duhet me pas dy vjet përvojë punë, qysh me, me shmangu, mos me pranu, e qetë me pas dy vjet përvojë punë. Kja nuk e kish dy vjet për e bëj punë, edhe qashtu. Axhë, unë falenderoj shumë për kohën dhe shpresoj që kërkesat tuaja me të vërtetë të dëgjohen nga njerëzit kompetentë të kësaj fushe. Faleminderit shumë për juve. Shumë faleminderit për këtë intervistë. Ju mirëpresim se na minatorë kina hjek shumë. Na, se me të drejtën, kur jemi konë minierë, jenë ardhë edhe prej Kroatie, gazetarë prej Bosnje atëherë, që ju konë me të drejtën, ju të ri s'e di sa e dini. Po Trepça, minatorët e Trepçës, e kanë shpartallu Jugosllavinë. Greva e minatorëve 8 ditë n'minierë, e ka prish Jugosllavinë dhe sot janë bo gjitha gjithë republikë shtet në veti. Asi Milan Kuçani në Beograd, në mbledhje të komitetit qendror të Jugosllavisë, atëherë që u thirr Sllovenia, Bosnia, Kroacia, Maqedonia, janë konë një shtet atëherë, Serbia, Mali i Zi, ka thonë, veç qësaj greve të minatorëve mo Jugosllavi s'ka. Edhe me qatë, me qatë grevë të minatorëve, Jugosllavia murë po u shpërnda gjithsecila u bo shtet në veti, edhe s'kem me kurrfarë merite. E festojnë në shkurt, me 20 shkurt, e festojnë një tubim, një dy orë, për atë përkujtimin që kur ka fillu greva. Po. Se me 20 shkurt. Ka fillu 8 ditë, edhe kurgjë tjetër, kurrfarë merite, minatorët qitën poshtë një farë mënyre.